Unë jam Bahri Beci, profesor I gjuhësisë shqiptare. Kam lidhur në Shkodër në vitin 1936. Kam 24 vjet që jetoj në Paris. Gjysë për gjysë kohën e ndaj midis Shqipërisë dhe Parisit. Kam punuar në fushën e gjuhësisë në Institutin e Gjuhësisë, pranë Akademisë Shkencave dhe kam bërë një punë të veçantë në studimin e dialekteve të shqipes, fonetikës së shqipes, historisë së dialekteve të shqipes, kohët e fundit sidomos me problemet e rolit të shqipes në formimin e bashkësisë gjuhësore ballkanike. Profesor, mirë se vini në emisionin Autor. Mirë se u gjeta. Është një nder që ju kemi në kamerën e radio-televizionit publik shqiptar. Ka disa studiues, ose të themi më shumë lëvrues të Shqipes, që mendojnë që 36 fonemat e Shqipes janë një lloj avantazhi me gjuhët e tjera. Ndërkohë që studiues shumë të thelluar në fonetik, thonë që kjo është një fenomen shumë I zakonshëm. A mund na e thjeshtoni pak? Gjuha standarde e ka bazën e saj në dialektet. Gjuha standarde është një, si thush, një zgjedhje që bëhet nga shoqëria për t'i shërbyer, si thush, shoqërisë. Historikisht, alfabeti gjuhës shqipe ka 36 shkronja, dhe më thanë 36 fonema. Këto 36 fonema janë rezultat një seleksionimi që është bërë gjithë sistemit fonetik të dialekteve të Shqipes, që ka afërsisht mbi 60 fonema. Dhe kjo është bërë që në kohën e rilinjës. Sami Frashër ka një merit veçantë me gjithë shoqërinë e Stamollit. Ata e kanë vendosë për herë parë 36 shkronja. Po, kur themi 36 shkronja, kanë zgjedhë 36 fonema. Profesor, kishin kulturë filologjike rilinjës? Absolutisht. Ja, kjo është mrekullia tyre, me intuit. Ata kanë pasë ndjenjën gjysore, dhe është zor ta shpjegosh që kanë bërë një zgjedhje të tillë, por është një zgjedhje që doli me shumë sukses. Dhe masi atja zgjodhën, erdhi Kongresi Manastiri që e miratoi, e vendosi. Ata e zgjidhën problemin e sistemit e 36 fonema, po lanë, si thosh, një formë ose një tjetër pas zgjidhën përfundimisht problemin e alfabetit, sepse ishin tre variante. Një variant që fshehtesh në përfshinte edhe shkronja greke, një tjetër që përfshinte, si thush, pra me I fjalë nuk ishin gjitha shkronja latine, dhe si të tilla krijonin probleme, se bën edhe disa, futën edhe një ditë, kishin një propozim që me futë edhe shkronja originale. Kështu që Kongresi I Manastirit e vendosi këte 30 shkronja, 30 foneme, që për një shqiptar, I cili ka një sistem fonemash, për 36 shkronjash, të lejmë gegët, shpazam shkodrant, që e kanë dy fishin, dhe më thonë, e sistemit fonimë në krasim me e zanore, e përflas krasim me toskrishtel. Kështu që një shkodron e ka shumë të letë, ose një verjor e ka shumë të letë, për shkët pasuris fonemave që ka në sistemin e ti, që të përvesoj një gjutë huj, për marësish ka fonemat që ka. Kur flasim për fonema, kjo ka të bëj me ndërtimin anatomik të laringut dhe tjera, apo është diçka tjetër? Koncepti I fonemës është koncept shumë modern, që ka luin në shekull 20. Dhe koncepti modern, koncepti I fonemës ka të baj me mënyrën analizës si sistemin gjysor. Kur ne flasim, unë kur flas, shqiptoj A në shumë fjalë. Asë njëherë ajo A nuk është e njajtë me A në tjetër që ke thalë një fjalë tjetër. Pra, a, kuptoj, po. Timujt, 36 timujt e Shqipës, kur ti flet, ata kanë variante dhe ekzistojnë vetëm në formën e varianteve. Dhe çdo timull ka një fush, nga pamja akustike, ka një fush për hapje, ku ndodhet. Dhe është interesante po të shikosh aparaturës, unë kam punu, kam pasë rastin, nuk natërohet një fusha, ta themi, e is me fushën e ys. Kur vjen bunak, se cili ka fushën e vetë. Është shumë interesant përpjekja që keni bërë ju në jetë në këtë profesion. Po duhet të pyesja në diçka direkte. Cili ishte njeriu I cili ju kanalizoi në gjuhësi? Apo ka qenë një zgjidhje rastësore fare? Është një pyetje interesante në këtë kuptim. Shiko, unë kam marru Universitetin e Tiranës, vitin I parë, po praktikisht ne kemi, unë kam posedimin të një institutin e studime pedagogike, I cili në vitin e fundit u përfshin në universitet dhe, maru, dhe ne do jemi, si thështë, të parët që marru universitetin. Në
dy sesione shkencore që janë bërë në Shqipëri në vitet 52 lidhur me gjuhën letrare. Shteti ishte një interesum të avancionte problemet e drejtshkrimit dhe Instituti I Shkencave I organizonte këto dy sesione shkencore për të avancuar problemin e zgjidhjes gjuhës letrare. Dhe aty doli si përfundim që nuk kemi ndjenjë, nuk kemi gati për arsye se s'kemi sjanjojmë gjuhën shqipe, s'kemi studime. Dhe u shtru për herë parë aty problemi që duhet studiohen dialektet e shqipes. Unë kam marrë në 58 në fakultetin dhe pikërisht për këtë arsye në Institutin e Gjuhësisë u hap sektori pa I themi I dialektologjisë për herë parë. Kishte një pedagog, një punojës shkencor më përpara, por nuk ishte kthyer në si thosh në një sektor të veçantë. Formohet sektori I dialektologjisë në ndërtimin e profesor Domit. Profesor Domin kisha bërë një diplomë ose një studim, si që thosh një punë, I thosh punë vjetore, po një studim I që në vërtet për të formën e dibërs. Atë për herë parë unë jam marrë dhe të, jo për të formën direkt, por mi bazën e prallave Hakis Tërmillit. Hakis Tërmilli ishte bëtu dy vëllime dhe mi bazat e ti, gjuhës që kështë shkruaj e kështë shkruaj dialekt, unë duhet bëja studimin. Dhe aty e kam bak të studim dhe me sa duket, profesor Domit, vlerësimin I kësaj pune e kam edhe sot, e vlerësoj këte dhe në këto kush, a I me zgjodhi mu në ato 4 vetë që I përfshirë në Institutin I Gjuhësisë në këte vit, në vitin 58. Më ka bërë për shtypje shumë në librin tuaj që keni bërë një sintezë interesante përsa I përket fillimeve të përpjekjeve për standardin e Shqipes. Mbas luftës së dytë botërore, filluan në për tekste, filloj pastaj në gazeta, filloj dhe në ligjërim, që një farë mënyre të futesh masivisht të skërishtja. Si është e vërteta? Pse po bëhesh kjo punë në fshet për të vendosur toskërishten, për t'i dhënë aq qytetarit toskërishtes? Do ta them që në fillim. E drejta për të bërë shqipe standarde, ose gjuhë standarde, ose shqipe letrare, se ka shumë emërtime, është e barabartë për dy dialektet. Ka pas shumë teorira, por ajo që rruga me e saktë dhe vetëm ndoshta është kjo pikërisht duhesh të vendosen mi bazën njëri për këtyre dy dialektet. Tashti historia e zgjedhjes ose historia e vendosjes se njëri për këtyre në bazën e gjuhës letrare është relativisht e komplikuar. Në kuptimin që ka filluar, në qoftë I bim shkurt, domethënë me që me ta lajmë kongresin, po me Komisinë Letrare të Shkodrës, kjo çështje mori një drejtim të caktuar. Domethënë është historinë vete, por nuk do të zgjatem. U vendos që ke grishtja letrare me bazën e elbasanishtes të ishte në bazën e gjuhës standarde shqipe. Dhe Komisia Letrare e Shkodrës, që ishte një institucion, më thënë, në nivellit lartë, më për aty merë një pjesë përfejtësusit më të lartë kulturës shqiptare, e më në të shquar, nga veju, nga jugu, ishën dhe nga jashtë, dhe më thënë, dhe ata kanë punua seriosisht me nivel çuditshëm të lartë dhe kanë arritë në konkluzionin që të dihet në qendër të bazë gjuhës letrare elbasanishtë. Ideja themelore ishte kjo. Ata donin t'i afronin dialektit të Shqipës, donin gjenin rrugën e bashkëveprimit, ose si thush e bashkëveprimit për rrugën e mirë kuptimit me gjitha shtresat e shoqërisë, me gjitha krahinat e tjera. Ishte pjesë e politikës kombëtare që ata bënin. Dhe si zgjidhe, morën elbasanishtën. Po kjo nuk do të mjaftonte. Sepse elbasanishtja në fakt është gegrishte. Dhe elbasanishtja I ka gjitha tiparat si që ka dhe shkodranishtja, por me nuancat e veta. Shu që qarë bërën këta? Këta bërën hapin më të rëndësishëm që mund të quhet në fushën e standardizimit të një gjuhë, sepse ata nga gegrishtja është që gjutur letrare, se të shqip duhet pranojmë që ashtë që të gjallë gegrishtja folur, edhe flitet në ishë gjdo karin, është që të gjërë gërgjishët që shkruhe në atë kohë. Gërgjishët që shkruhe në atë kohë ishte kryesisht mi bazën e shkodranishës. Për arsye se vetëm në Shkodër ose në Shkodër, se në vruar, po. Ati kishte qedra që ishte shumë aktive në qeshet e gjuhës shkruar. Kështu që ajo gjuhë që shkruhesh në atë kohë, shkodranishës, kishte elemente dialektore të karakterit të veçantë, do të thoj ajo. Çfarë bën ata? Ata vendosen për shembull që të eliminoj kundërvdhënia e hunërsisë. Mos shënoheshin zanorët hunore. Po e kuptoni ç'është kjo? Shqipja, po nëse thjeshtoi problemin, jo çte ka 7 zanore, shkodranisha I gjithë të ketë 7 14 zanore
Pra 7 zanore gojore dhe 7 zanore nëhënore, atë I hoqen. Pra nun përdojnë vetëm 7 zanore gojore. Morën disa vendime që ishin të një rëndësie të jashtë zakonshme për mendimin tim, për ta afru vërtet gëgrishën e Shkodrës me të skrishtën letrare të kohës. Dhe mi këtë basë, nërtu një gjuhë standarte, pra në 25 në kishim një gjuhë zyrtare mi bazën e, u po thëmë gëgrishtës, po një gëgrishtë të afruar shumë me të skrishtën. Tani, me nërëshimin e sistemit, po thëmë se nërëshoj që të gjë. Nërëshoj që të gjë, dhe kjo ba pato një shumë, jo duku fshehur, jo ba, po thëmë se krejtësisht hapas. Êshtë për të çuditur, profesor, që po të dëgjosh ligjërimin, qoftë dhe të enverogjës vetë, në vitet e para mbas luftës, po dhe të krerëve komunist, ka shumë element të gegnishtes. Ndërkohë që, profesor, vim disa dekada më vonë, dhe nga një konferencë kthehet befas në Kongres të Drejtshkrimit, dhe konsakrohen të gjitha ndryshimet që do bëheshin. A mundesh Kongresi Drejtshkrimit të ishte pak më demokratik me këto ndryshime? E pare herë vetë, Kongresi ishte rezultat logik I politikës që ndoqë për saj bjene fërsisht 20 vjetë. Pra, ajo ishte e para gjykuar zgjidhja, që duhet vesh të skrishtja. Tani, problemi I mundësis për të që këto dy dialekte të shkrieshin së shme njeri tjetër, nëse të vesh një gjatë tjilë dhe kjo është e pa mundër. Sistemi gërgrishës është tjetër, sistemi të skrishës është tjetër. Duhet zgjedhëshin. Ju vini nga një qytet me shumë tradita, një qytet që mbart jo vetëm vlera, por që mbart një peshë shumë të madhe në historinë mirëfilli shqiptare dhe historinë e kulturës shqiptare. Me çfarë merreshin prindrit e Zotit Bahri Beci? Familja Beci, në fakt, e ka origjinën nga Ulqini. Gjyshi I babës ka qenë haxhi Mehmet Beci, kryekomandant I forcave të Ulqinit në mbrojtjen e territorit e Ulqinit nga forcat e Evropës. Bëri presion Turqia, me forca ushtarake, dhe ata u dërtuan ta dorëzonin Ulqinin. Dhe pikërisht në këtë moment, familja Becik, këto që jemi ne sot aty, je kanë arritur Shkodër. Dhe aty janë vendosur. Ju thoni diku që keni mësuar shumë vonë që babai ishte diplomuar për këtë lloj. Sigurisht bile kam zbuluar se ai ka qenë njëri e pasionuar për punës, ndesh me tregti, bënte tregtim në Itali, për këtë I kam mësuar emrat Milano, shumë I vogël, domethënë Milano, Roma, Brindisi, gjithë këto emra këtu, sepse ai shkolta e vinte vazhdimisht. Kjo ishte puna e tij, por ka qenë edhe si specialist në fushën e rrobaqepsisë. Po nëna, profesor? Nana vjen nga një familje shumë e pasur, nga më të pasurat në Shkodër, familje Hoxha. Profesor, si u ndje familja juaj që një moment ju kanalizojnë në gjusi? Jo lidhet me marimin e studime. Unë, mas I marova studime dhe kisha shumë problem se ku do më dërë këtë shkoja. Dhe, me të ndretën, kisha frikë shumë se të më qonë në zonat e verjut. Mirë po për qodi, ata me mruan në institutin I gjusisë. Dhe, unë lidhet në Shkodër në kisha shumë forta. Për mu në larginjë o Shkodër është gati një vujtje. Me gjithse 4 vjetë në Tiran, po jeta nga përshtypje që kisha nga Shkodër ishin të pashlyshme. Shku që nuk u këso, aso I dhënova, aso këzova më vetë. Që ndoli për shku në Tiran, se unë zdija farat që a ishte në të kopu në shkencore, se pak gjera në këshin forë. Po, kur I dritë, kur I thash, babajt, këshu, me tha, të bëhet si është ma mirë për ty. Falënderitën ka qenë një fatë që ajo posë kështjenë si thush. Është shumë interesante që jeni nga të paktit studiues shqiptar që në vitet 70 shkoni në Paris dhe atje mbroni një doktoratur. Çfarë kishin evidentuar të kju? Ajo që evidentoj këtë problematikë ka qenë se unë, që kur kam fillu studimin në fushën e dialektologjisë, duke qenë se e marrë me dialektet, jam bërë direkt kam qenë interesu për fonetikën, sepse ajo është pjesa më e vështirë, më komplikuar e studimit të dialektit. Dhe është mirë filli shkencore. Shkretë shkencore. Dhe unë, ne në të kohë në studionin mi bazën e përvoja ruse, fonetikën. Unë doja të ta modernizonin fonetikën. Dhe në këtë kohë, unë kisha hyjë kësaj pune, dhe kisha rritë në një pikë që kisha shkru një studim bashkohor, po thëmë, mi bazën e dhënave të ruse që Asë njëri një institut nuk është e gjenë të tjep të një mendim. Qëfar teorisë moderne kishte në atë ko për dialektologjin? Në Rusi këshin fillu problemet e studimit fonemes dhe të sistemit fonologjik. Pra, duke të dojë fonetika këshu si që
vetëm e dëgjuar kështu, po shikoj edhe si kuadrin teorik. Kështu që në këtë situatë unë isha I vetmi në institut që merreshëm me politikën. Qartë. Unë pasaj, bashkëpunim me profesorin tim për cilin kam një respekt të veçantë, profesor Domin, e projektuam idenë që në qofse është e mund të bëj doktoratë. Është iniciativë gati personale. Kam shku atje, kam pas fatin e jashtëzakonshëm, punoj me një profesor të jashtëzakonshëm, Rene Gzel, I cili, si thushim, trajtonte e mund si fëmijën e tij. Dhe në ndrejtimin e tij, kam bë këtë doktoratë që e shihni këtu që është dy vëllime, a shkruaj gjitha me dorë, sigurisht në një kohë rekord. Ju ndërkoj kishit paraprirë, besoj, me kërkimin shkencor që në Shqipëri kësaj teme. Kur është bërë mbrojtja kësaj doktorate, profesoresha, drejtoresha Institutit të Strasburgut, që ishte në komision të mbrojtjes, tha, tani e mora veshtu, në tha, se nuk paska bëjë me një student, po paska të bëjë me një punojës shkencor tani me, me një profesor tani me. Dhe me than, unë, kjo është e vërteta. Ishte rezultat pa diskutim I formimit tim në një sektor ku punonin asat e gjusi shqiptare. Çuditem në këtë kohë që të mbroni një tem me këtë lloj pregatitje, me këtë lloj kërkimi shkencor, kur e shikon sot trëmbesh, sepse keni punuar me laps dhe letër dhe jo me kushtet tona, si nuk ka qenë e mundur që kur erdhët në Shqipëri të merë një titullin e bashkëpunëtorit shkencor dhe nuk bëhet ekuivalenti I doktoraturës me temën në Shqipëri. Pse ka ndodhur kështu? Kjo doktorat, me cila, si thush, u bë me vullnetin dhe me insistimin tim, po jo me dëshirën e të tjerëve, sepse bëhet doktorat në Francë, kjo doktorat është e vetmja e para dhe vetë me doktorat e mbrojtur gjatë 50 viteve në perëndim në fushën e shkencave shoqërore. Kuptoni ju? Dhe unë këte, me të thamë të drejten, po duhet të shikoj arsyet, e kisha edhe si një vetë mbrojtje, edhe si një knajsi, edhe si një vetë mbrojtje, për t'i hapë rrugën vetës, sepse kisha shumë vështirësi në atë kohë, për shkak pikësh nështë të gjerozirave, të pasionit nështë, kisha vështirësi. Nuk u formë për këtë doktorat, fare, u heshtë. Dhe ma dashtë, nuk e di sa, në është 15-16 vjetë tjera, ma zeshë në tim përroj doktoratën. Për nuk ishte paradoks këj profesor, që jeni doktor në Francë dhe në Shqipëri nuk... Nuk njëhesh doktorata Francës, kjo ishte të ishin që dira të kohës. Nuk njëhesh doktorata, dhe dyta nuk ishte vullnet për ta njohë këtë doktorat, se kjo doktorat besoj unë bante e diferencën. Po teknikisht, profesor, ju paraqisni në komision dy tema. Të folmen e Shqipërisë veri perëndimore, unë po e thjeshtoj pak, dhe dialektet e gegnishtes. Pse duhet paraqisni dy tema në komision? Kjo është një pyetje interesante. Tash që unë tentova që këtë kësaj doktorate të jap konfirmim, dhe më thënë tip të riparaqes në Tiranë, në institutë ose në akademi që të miratoj, se për mu ishe vjetë mjaftushme. Kush bëri recenzat më të ashpra në atë kohë ndaj punës tuaj? Në Shqipëri, kjo puna mbrojtjes time ka zgjat shumë. Dhe më në fund pa u gjet një mënyrë dhe diskutimet kanë qenë për teme. Dhe mënyra që u gjet është të formet e Shqipës dhe sistemi fonetik I formës shkot, formët vërtet për mbrojtjen e Shqipës dhe sistemi fonetik I formës shkotës. Dhe më thonë në bara një studim të veçantë plus asaj që kisha parashtru në doktorat, për të fund me të veri përndimore në përgjësi, dhe I shkriva të dyja bashkë me fonetikën e së formës Shkodrë, dhe ka dalë një liber që gjithsesi mirë është, por që mund kërkoj koma shumë kohë për ta kryrë. Dy personalitete të cilët nuk ishin lidhje direkt me gjusin, ju kanë bërë një mbrojtje publike, por një farë mënyre ka qenë besoj shumë inkurajuese nga ana e staturës shkencore. Profesor Omari dhe sidomos profesor Buda, që ishte kreu I akademisë. Nga vinte kjo lloj mbrojtje? Ata po respektonin metodikat që kishit përdorur ju? Jo. Shiko, me qenë se problemi I miratimit temës time ka vazhduar disa vite, jashtë në libër, dhe është dashur ndërhyrje e Komitetit Qendror Partisë Tiranës që ta aprovoj tema ime. Dhe më thanë, u këthy në një problem shoqëror. Dhe akademia ishte kretë në djeni të peripecive që më shënë kryu mu për papërvimin e temës.
Dhe në këtë rrethana, kjo tendencë për të mos blen ta bëja mbrojtërin doktoratë, se ishte një problem shumë I madh, tuhej për asnjë mbrojtje doktorate në Shqipëri në atë kohë, deri atëherë. Mirpo, ata ishin të vetëdijshëm për gjithë çfarë kishte në of, ndër të dyshë ishte drejtori I institutit, I cili si thosh ishte në atë moment ishte në kundërvendje me gjithë këtë grup dhe mbrojtja për mua ka qenë një gjë jashtëzakonshme dhe qëndrimi këtyre dy burrave që po I përmendti, pra Jelix Budës dhe Ilona në madh ka qenë befasus në kuptimin që unë isha shkruar I përgatitur se do bëja një luftë për ta mbrojtur, se isha I bindur që do kisha shumë rezistencë dhe Loman më marri për çuditë time, domethënë, po jo për çuditë, po kjo është vlera e tij, tha, ne më duket se po I kërkojmë Zotit Beçit që të mbrojë dy doktorata. Dhe ky ishte pas kësaj, si thosh, shalla ka hesht. Dhe kur e ka marrë fjalën, asa aty ka qenë edhe Shaban dhe Mira, ka qenë edhe ndërkli kësolari në mbrojtje, edhe ata kanë fol në rrëu, po, kur ka marrë fjalën Alex Buda, që ishte për mu ishte një personalitet, si thosh, I kalon të ndoshta dhe kufit të Shqipërisë në kuptimin e formimit ti, jo të prodhimit shkencor, se është një çështje diskutu, po formimi ti ishte I tillë, a I tha, shiko, o tha, edhe është për të habi, tha, është e çuditshme, tha, po Bahri është I vetmi studius që kërkon të lidhë problemet e gjuhësisë me problemet e historisë dhe me këtë bazë të jap shpjegime të reja në zgjidhjen e problemeve të Shqipës. A mjafton për shembull në jetë që të kesh vlerësimin e dy personaliteteve të tilla dhe të mbushet një individ nga ana morale? E vërteta është që njeriu që I ka kushtuar jetën një punë të tillë, kur thënë ka kushtuar jetën, do të thonë ka jetuar me këtë punë çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, sigurisht pa harruar familjen, se është kjo një pjesë tjetër. Ato duhet të pyesim. Edhe I pret, edhe si pret. Por është një kohë kur ti nuk ke marrë vlerësimin, një kohë kur gjithë kjo puna jote është bërë mes vështirësive, po jo vetëm vështirësive që ka puna shkencore, por edhe vështirësive të tjera të karakterit shoqëror, dhe kur dy profesorë të këtij kalibri shprehen në një mënyrë të tillë, sigurisht kjo aty pastaj aty fillon kthesa, edhe në fakt më së sasi ka filluar edhe kthesa në gjithë qendrimin që është mbajtur ndaj vet. Të hapet rruga, e kupton? Dhe fiton një status tjetër. Më ka bërë shumë përshtypje një lloj portretizimi që keni bërë ndaj profesor Çabet. Ku veçonte profesor Çabet nga personalitetet e tjera të shkencës shqiptare? Ka qenë një shans jashtëzakonshëm që unë kam jam ndodhur në një sektor me gjithë këto studius të mëdhej, si Majrë Domi, Selman Riza, edhe Osman Mederiti ka qenë me ne aty, dhe që a bejmë nërë dhe qanë. Shiko, jo se po të kishë njohë, ju se këne njohë, po që kur e shije që a bejmë, a I transmiton dhe të. Kishë një fisnikri, që në veshtrim, që në qëndërim, ti a I të imponon të respekt. Dhe kjo për mua vinte ishte rezultati kulturës, I formimit tij. Përsërim ka bërë përshtypje respekti, po nga ana tjetër dhe projeksioni që keni bërë për profesor Mahir Domin. Kam dëgjuar që ka qenë një nga profesorët dhe të themi udhëhesit shkencor që kanë ndihmuar shumë studiues shqiptar. Ju mund më bëni një identikit të vogël të profesor Mahirit? Kur kam shkuar në institut, pra kemi qenë 4-3 që kemi shkuar në institut. Ne mund të quhemi drejt për drejt në zanës të profesor Mahir Domit. Të gjithë kemi punu në ndërritimin e Mahir Domit. Asë një artikulli imi nuk është butu pa e lexu profesor Mahir Domit. Dhe profesor Mahir Domit ishte nga ata që e mërë të artikullin, e lexonte, dhe më bandë të jepë të shënime nga më të hëllësishmet për shdo gjatë që shkruje. Dhe kjo është shkollë më vete. Dhe këte e bëte me një, si thush, dashuri e të respekt, Edhe elegancë bashkë. Absolutisht elegancë, sa që ti ju nuk ndjeshe mirë. Dhe unë nuk I lejoja vetës bëtoj artikë pa edhe profesor Mahir Domin. Dhe kjo është mjafton, është shumë. Dhe këte ajo demonstronte në çdo moment. Në kohën kur shkuat në Institutin e Gjuhësisë, u përballët me të themi koncepte të cilat ju kuptojt I kishit bërë në shkollë, po që akoma nuk ishin të formësuar shumë për gjuhësinë shqiptare. Për shembull, konceptin e morfemave, të fonemave, të gjitha. Pse ndodhte kështu? Ne kishim një institut dhe akoma ne nuk kishim formësuar
konceptet kryesore për këto kategorinë gjuhësi? Fusha për cilën flisni ju, për fonetika, do thënë, nuk ka qenë e zhvilluar në Shqipëri. Unë, kur kam pasë studimet në universitet, dhe më thënë, ka dhënë mësimet për fonetikën, një orin që ka marë në universitet në vitin e parë kemi bërë fonetikën, ishin shumë elementare. Ka bërë një dispensë shilestare Shaban Demiraj, disa një orin tepër elementare për fonetikën, dhe pas kësaj, i vetëm që ka shkuar dhe ka marrë me fonetikën dhe bërë një specializim në Rusi, ka qenë Anastas Doti. Me Anastasin nërshon situata për fonetikën, por ai gjithmonë në ndikimin e shkollave ruse. Edhe arrin bën edhe dispensën e parë. Megjithatë, është tjetër gjë, dhe më thon një njohje e parë e problemeve në plan teorik, edhe e pas verifikuar 100% në teren e para. E dyta, studimet dialektologjike kishin një traditë, bëheshin mbi bazën e albanologëve, atë studimet që kishin bërë albanologët më atje e më pashëm, vetëm me të dëgjuar dhe pa u interesu për disa nuanca, disa probleme që ishin praktikisht për aspektet e zhvillimit fonetikës plan ndërkombëtar në periudhën e më vonshme. Por nuk ishe studimet mirëfillta për fonetikën në Shqipës, dhe drejt për drejta, në kuptimin e thelluar të studimeve. Dhe unë qyma fillimet, kam luftu për të pikrish për të bërë një laborator të fonetikës eksperimentale në Akademinë e Shkencave. Qëfar shkencash të tjera duhet njohë një individ si ju, i cili meret me fonetikën? Fonetika ka fizikë, ka... Këtë duhet të pysë, po. Fiziologi, ka shumë aspekte, dhe më thonë, unë këta i kam marrë veshtë, tamam, dhe më thonë, kur kam shku në Francë, në Paris, atje, nuk bëje, kur bëje fonetikë, filloje me gjithë aparatin e folurit, me gjitha detajet, me hëllësia, dhe kështë një problemet e vështira për mu, se ishte gjysë mjekësi, gjysë e shumë, por një analizë e jashtë zakonshme gjithë aparatit folurit. Për me kuptu pasaj se gjitha këto tipo lëvizje, gjithë kjo organ këtu, si reflektojnë në valt zënore pastaj, edhe pas kësaj si pasërosh në aparatura, që fushën vete, dhe më thënë. Profesor, si a keni marrë kohën familjes për të bërë gjithë të punë, bashortës tuaj? Keni pas dilema ndonjëherë që puna apo familje? Për mua, familja, gruja, fëmijët kanë qenë gjëja parë, më rëndësishme në jetë. Dhe në që ose është bërë gjithë kjo punë, besoj se shpjegohet shumë mirë me harmonizimin e, si thush, me mire kuptimin e gjithë familjes, e cila, jo dhe në qësë më kapi mu, po më nërë të qënë, gruja ka qenë krahu imi djathë në këte punë. Por, kemi pas një mirë kuptim në këte drejtim. Ne, unë, edhe në familje, kam punu një lojë strategijet. Kjo ka qenë pjesë e strategjisë familjare, jo individuale. Gruja ime ka pas shumë qartë, që në ato rrethana, unë, një djalë i ri, këtu në Tiranë, pa asnjë mbështetje, pa asnjë përkraj, pa asnjë njohje. Vija nga Shkodra, një njeri kret naiv. Vija këtu dhe isha ndeshur në një shoqëri që kishte gati mund ta them me sinqeritet agresive, edhe gruaja ime ka pranuar këtë, e ka kuptuar këtë dhe ne, si thosh, kjo ka qenë pjesë e luftës përbashkët. Si është e përditshme juaj në këtë moment, profesor? Në këtë moment? Po, çfarë bëni në një ditë zakonisht? Shiko, unë jam i ndarë dysh, jo e kuptoni, që unë jetoj në Paris, kam përkati 24 vjetë që jetoj në Paris. Por, koha ime është ndarë, ose viti është ndarë, pa ka shumë 6 mujtë, ne 6 mujtë e ndaj. Andaj punoj, që do thotë punoj. Atje, gruaja ime ka interesat i veta, dhe nërë të shandi është që është interesuar për sportin. Në kohën që unë punoj në mëngjes, kam zëdhomën të imit punës, ajo meret me sport. Dhe dhe nga ora 4, kjo punë shku shkon, dhe sa hamë rrëjë. Pas kësaj, jemi bashkë dhe vazhdojtë. Qëfar realisht do doje të bëje në qovë se do ishe prapë në Institutin e Gjusis në këtë moment? Unë do doje që Institutin e Gjusis, sot, se unë vetë kjo mundësi për të këthysasht, pa dhe si iluzio për shumë, po unë do doje që a institut, traditat i instituti, të ruhe e të vazhdoj dhe ka shumë për të bërë. Ju falimderit, profesor. Falënderit ju, uroj që keni sukses në punën tuaj.